Kompania përgjithse për grumbullimin e mbeturinave pastërtia në Ferizaj, këto ditë është gëzuar fitimit të garës për mjedis të pastër. Bëhet e ditur se Ferizaj bashkë me komunën e Shtimës dhe të Kaçanikut, si dhe njësinë në Ferizaj, ka përfituar mjete monetare në vlerë mbi 800.000 euro. Dugaqin Hetemi, drejtor në kompaninë pastërtia, thotë se ky donacion është fituar me shumë mund dhe me zbatim të shumë kritereve të përcaktuara nga një bankë gjermane dhe nga Gizi Gjerman. Ai potencon se mjetet do të jepen deri në fund të vitit dhe Ministria e Zhvillimit Ekonomik, e cila do të udhëheqë me vlerën e automjeteve të nevojshme për pastrim, me që automjetet me të cilat punohet tani janë në një gjendje jo të mirë dhe ka mungesa e prishje të shpeshta. Këto mjete të ndara financiare nga Banka Gjermane, që është ekskluzivisht domethënë për përmirësimin e shërbimeve në menaxhimin e mbeturinave, në grumbullimin dhe deponimin e mbeturinave, është që këto mjete nuk do të ndahen si mjete financiare, por do të sigurohen pajisje dhe makineri me qëllim të përmirësimit të shërbimeve dhe zgjerimit të terenit, po mënoj të territorit, në ofrimin e këtyre shërbimeve. Praktikisht të gjitha këto mjetet të cilat janë ndarë edhe për komunat, edhe për kompanin, do të shërbejnë për sigurimin e pajisjeve për kompani. Po, kontributi i komunave në këtë rast, do më thonë, është shumë i madhë, sepse plotësimi kriterëve ka bërë domethënë që këto mjete të shërbejnë në dobi të kompanisë, që njëkohësisht domethënë shërben edhe në dobi të komunës për ofrimin më cilësor dhe më kualitativ të shërbimit të grumbullimit të mbeturinave. Sa i përket asaj se çka ne do të përfitojmë, edhe në këtë rast domethënë është i formuar një komision që do të vizitoj kompanitë dhe do të shohë nevojat të cilat i kanë kompanitë për makineri. Dhe ne shpresojmë që deri në fund vitit, ashtu si që është premtu, të gjitha këto pajise do të sjellen, domethënë, në të gjitha kompanitë e mbeturinave, dhe fokusi jon në këtë rast do të jetë te makineria që ka të bëjë me grumbullimin e mbeturinave. Po përveç kësaj, ne do të insistojmë që të ketë edhe pajise për fshirje të rrugve, të trotuareve, për larjen e rrugve, që nënkupton autocistern, autofshis, po pse jo edhe pajisje për sezonën dimnor, përkatësisht për heqin e borës. Kompania Pastërtia aktualisht është fokusuar në heqin e deponive ilegale të mbeturinave në pjesë të ndryshme të qytetit, të cilat edhe pse po hiqen, po krijohen shpend nga papërgjegjësia qytetare. Drejtori Hetemi thotë se pas këtyre aksioneve gati të përditshme, synojnë që të përfshihen edhe më shumë fshatra sa i përket grumbullimit të mbeturinave, me që 14 fshatra ende nuk janë në listën e grumbullimit. Mirë po sa i përket punës që aktualisht jemi të bëjmë, ne jemi në fazën e eliminimit të deponive ilegale. Është numri i deponive ilegale mbi 50, që gjatë këtij viti i kemi eliminu, edhe ajo është shumë e rëndësishme edhe për komunën, edhe për kompanitë, por edhe për qytetarët. Po për fat keq ka raste kur eliminohet një deponi ilegali, po pas një kohë të shkurt prapë krijohet. Ajo është një dukuri e cila na mundon gjithëve. Mirë po, ne jemi jashtëzakonisht shumë të fokusuar në eliminimin e deponive ilegale. Ndërsa, mas fazës kur ne do të pajisime me makineri shtes, atëherë do të jemi në një proces të zgjerimit të terenit apo të territorit të komunës e Ferizajt dhe të dy komunave tjera normalisht, sepse një numër i konsiderueshëm i fshatrave nuk është i përfshim në sistemin e grumbullimit të mbeturinave, dhe synim i kompanisë, po edhe i komunave në këtë rast, është që brenda një afati prej dy viteve të përfshihet i tërë territori i komunave në shërbim të grumbullimit të mbeturinave. Dhe kjo do ishte rezultati më i mirë i mundshëm edhe për kompanitë edhe për komunat, sepse është njëri prej shërbimeve i cili në shikim të parë duket shumë i thjeshtë edhe i vogël, po që rëndësia e tij është jashtëzakonisht e madhe. Zyrtarët e kompanisë Pastërtia thonë se në aspektin financiar aktualisht qëndrojnë më mirë se sa muaj më parë, por kanë bërë thirrje që inkasimi të jetë sa më i madh nga ana e qytetarëve, nga se do të mundsoj shërbime edhe më të mira.